Që unë ndjeva shumë detyrim të vija të takoja, të falenderoja personalisht për një punë të jashtëzakonshme që bëni. Në përgjithësi njerëzit e din të punë edhe e vlerësojnë, edhe ju vlerësojnë. Konkretisht jo kushdo e kupton atë që punë të jashtëzakonshme që bëni ju me aq rrezik dhe me aq vendosmëri edhe me aq do të them për kushtim për gjithë. Kështu që në emër të bashkisë, po edhe në emrin kështu personal me shumë sinqeritet, e vlerësoj dhe ju falenderoj për gjithë përpjekjen dhe punën që bënin në përgjithësi. Duam ju shpreh mbështetjen e bashkisë, mirënjohjen e bashkisë, gatishmërinë tonë për me bashkëpunu me u gjindë, si në gjindën e riu, dhe njëkohësisht po përpiqemi që të plotësojmë sa më shumë dhe të kena mundësi dhe mjetet. Ne e dim shumë mirë që akoma nuk kemi pajisjet e duhura. E dim shumë mirë që ju bashkë me bashkinë, me komandantin, me drejtorin tuaj dhe me disa njerëz të spikatur që unë i falenderoj këtu po përpiqeni njëkohësisht të gjeni dhe mënyra për të pasuruar do të thonë makinerit dhe pajisit që kanë këtej. Dhe ne do të vazhdojmë të suportojmë këtu me mjete sa të kemi mundësi për të bërë sa më të lehtë punën edhe sa më efikase. Kemi një ekip, jemi një pjesë, më konsideroni pjesën tuaj si kryetar bashkie, po edhe si ekip. Kjo është edhe një tregus për vlerësimin që kemi, për mirënjohjen që kemi njëkohësisht dhe për gatishmërinë që kemi me bashkëpunim. Është e rëndësishme kjo gjë që të jetë reciproke. Edhe kjo është arsyeja pse mendova se duhet vit ju shohën sy e t'ju falenderoj me gjithë zemër për gjithë atë punë vetmohuse, do thoya unë, dhe të rrezikshme që keni kaluar. Dhe një pjesë e sistemit për shtimin e rroga e pagesa dhe kjo është një, mendoj, një motivim më i mirë dhe një plotësimi kërkesave, nevojave, asa gjëje që ju takon, që do ta kemi së shpeti. Është një lajmë që ju besoj e dini, por unë doja me nda që edhe kjo hynë në ato hapat për të përmisu me njëri tjetërin punën edhe për ta bërë sa më të letë problemet e juja. Të planet që keni, edhe ne si bashki të avem prioritet që të hapin disa nga akset, pikat e kuqe tuaj, të ndërhyjmë si bashki për të lehtësu edhe për të hapur akset që rrezikojnë mos kalojnë dot. Po shohim pikat e hidrantit së bashku për të rivendosur në funksionim. Mbi sipërfaqe, po. Sipërfaqësor që duken, edhe ata që vijnë nga Lezhë, ndihmë ose vendesin, kur e shef që është hidranti mbi tokë gjen. Nën tokë nuk e dinë, po sepse pa të hapur.